Të nderuar deputet, diskutimet për këtë projekt ligj kanë përfunduar në seancën plenare të mbajtur me 7 gusht 2020, por në mungesë të kuorumit të mjaftueshëm për vendimmarrje, ky projekt ligj nuk është hedhë fare në votim. Andaj sot vazhdojmë me votim në parim të projekt ligjit. Iluz deputetët që me ngritje dore të deklaruan për projekt ligjin. Në votim të parë, pra, po votojmë në parim. Kush është për? Faleminderit, a ju duhet ende ko, apo jemi në regull? Faleminderit. Kush është kundër? Faleminderit, a ka abstenime? Nuk ka. Ju lutem ta sillni rezultatin e votimit.